Policia italiane e qytetit të Bolonjës arrestoi me akuzën e favorizimit dhe shfrytëzimit të prostitucionit me anë të dhunës dhe kërcënimit dy të shtetas shqiptar të identifikuar me inicialet AD 45 vjeç dhe UU 35 vjeç. Hetimet për identifikimin dhe arrestimin e tyre nisën në tetor 2015, pas ndihmës që një patrull policie i dha një prostitute rumune 20 vjeçare me shenja të dukshme dhune në trup. Pas denoncimit të saj, policia italiane mundi të identifikojë shfrytëzuesit e saj. Shtetasin shqiptar AD i dënuar me arrest shtëpie për krimet e mëparshme të ngjashme, i cili vazhdonte ta kryente dhe të kontrollonte aktivitetin e tij kriminal me anë të ortakut të tij shqiptar të identifikuar me inicialet UU 35 vjeç. Procesi hetimor ka zbardhur gjithashtu se dy shtetasit shqiptar i kanë shitur 20 vjeçaren rumune, një shtetasit moshuar austriak për shumën e 30.000 eurove me qëllim shfrytëzimin e saj si prostitut në Austri.